Përshëndetje Matrixa, kjo është video e re në TRP Matrix. Sot, që keni po prej titullit edhe prej thumbnailit, kena me bu një challenge me patusa. Unë i kom si gjelbër, pro normal, ku i kokë si djekë, si si i kam vëqyt. Të dy të kena ka një longë, në koma i sti, ku i kom multisull. Ja kena hek një emrin, që mos me bu një problem. Edhe, kina mi bukë qështash, e kina pjota, qështu me qitë një pjota ma mirë. Qështu që vazhdojmë me videon. Okej, pro, prej qitëm, prej qitëm pjotë, rej si veqë qitëm, mos i qitë kejtë se për dirë dhe budonë. Opa! Po, më qëllë të shko minuse. Kush po martohet, patuse. Qështë? Që që ka i gatëllë? Falim dire qonë. Që merë pja jo pëm kameramonit. Na shta i vjë. Se freke ko dorë të mund. O, Resh, ke të ljubi. Ke sa më në valë të ljubi. E bim. Resh, kë të bërë të talë. Kë challenge nuk është as me dënim, as me na i fitus. I nga të e poveq për qef. Shë që Resh? Një, prejt, jo, mëshele se për dhe me, ka të ljupi. Të të sharrova, ju ja të sham ljupi. Një, dë, tre. I'm not gonna lie to you kids, it's a f***ing jungle out there. Okej, Matrixa, goti e hëngrën pjotën e parë. Edhe mund nuk o të më dhim barki, që qëmë ty. Kjo më do këtë të i dhim pak barki. Edhe, qëre kameramoni u knaq. E ka i pjedin tem, telefonin, ja kena job dhe qipsa, kamerën, kejti ka. O të e jetu jetën. Edhe na, ishë pohojna si budalë. Shto që të e ti mu që ma pet, më shërës, më shërës qaj, më shërë, më shërë, qërë, unë mu e hangra u kry një kese e patosit të madhë. Rishë më pas paska, u kry ka një, edhe vazhdojna me videon. Y'all see me flying, never drop down. Drop down, smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, see me flying, never drop down. Drop down. Goti hëngrëm edhe pjotat e dyta. A më muja ka njësë mundin barku shumë? Ty? Double. Double. A më apet. Skena munol, zdip se i nga të e bu, qërna i borkat, qërja borke. Edhe tri fish ma shumë tash. Kena me ty rekordin e trajve. Kena me ty rekordin botërur. Amo, skena munol, kena mja njëse dhe këtyne, ma si ti kryna shto pjota. Shto që, hajde, hajde që në një po më një mani për në ndër. E, që një rrës, që dhe atër? Koko. Qërë, do pja që së kamera ma, që se gjuna. Ja më rëngaj. Ja më rëndo fmi. Vos po. Që, po. Që, kamera ma, në ti të e bu challenge-in me njeve, që po shi jëtë. Që më këmë të na për ongë. Që na. Ua, ljarë, e ke mu sa për një këshi. Që të lësë të për vete? Ka da me dhe të më pësha. Okej, rikëthemi Matrixa. Okej, Matrixa. Sko, moj kena qitë kejti, kena angrë mu më kupi borku. A më, sko lidhe, ka mu trash për juve. Okej, kjo alo u trash për sko lidhe. E ka me i këbukën për një vjetë. Ka da që të fshidjo li e më. Qish? Okej, Matrixa,
Vazhdoj me time-lapse-in tjetër. I'm smoking high, am I am not round. I'm not round, no denying what I got now. I got now, keep an eye out, keep it locked down. Locked down, you're too strong. Wanna battle with the beast, bring a few on. The commander and the chief for my crew on. Bullets rattling and whistle at your toque, never sleep. Matrixa, reisi së mujti mi hongër. Qere? Aso ne kejt së mujta, ollo më kanë me do trusha. Trusha? Dhe të është... Jo falim dhe rrit njërë jam. Më mëzë gjithë pas këtë trush. Nuk është i ka qëllet sa po do këtë. O të mardhë me dhjel, në dhe të më dhim barhje. Tyres? O, që shumëre. O, që shumëre. Faleminderit shumë që keni shqyrë këtë video dheri këto. Nësi ju ka pëlqy, mos arroni me bo like, mos arroni me bo subscribe. Lut në bëne subscribe, në vynë shumë. Bëne follow në Instagram @trp.matrex. Gjëm, matrex. Follow këtina @visposhtbuca. Visposht një. Këto e keni. Edhe janë të i bodo giveaway-a. Edhe kjo të i bodo giveaway-a shumë të mirë në Instagram. Kështu që krejt, bonja një follow, o të jop giveaway shumë sene. O derin video në tjetër. Mulli, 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 mulli. Hajderis. Peace out.